Jakşamlar ose mirëmbrëma teleshikues. Sonte jemi direkt në Kosovë kemi ardhur në Izmir për të takuar shqiptarët e Kosovës, që jetojnë kamoti në Turqi. Sonte me mua në odën e tina jena musafir tek baci e shef Kasabaçi me çikin e tij Ayşegül. Jakşamlar. Jakşamlar senin. Nasılsın? İyi misin? Nasılsın? İyiyim, çok iyiyim. Elhamdülillah. Amonim na tregu pak çush po kaloni në Turqi, çush e keni pak historinë, ka jeni ardhur pak a shumë na kallëzu për historinë e juve. Evet. Ben Eşref, jam Eşrefi. Kızlar Ayşe, kal këtu tash 15 vite, u martua këtu Blenanën me një kurd. Kurd, ama muslima. Elhamdülillah muslima. Ne yapıyorsun sen be? Allah kahretsin. Günlerine kadar günlük İslam'ın gazetleri. Ama baba... Allah Allah. Ja Po na falësh neve se po dëllhyn kjo. Eli, tash na ku po vina këtu, unë kam lind këtu, ku po vina Kosova, pluhën valla. Shumë pluhën, bërlog, ama po mërzitna unë. Po mërzitna. Po mërzitna. Se Kosova është vendi jo, neve. Shkijet na kanë përzan, Petoplica, Rafuna, qa ka shqiptare, Novi Pazar, ka pas troje shqiptare, po na përzan edhe na polshojna Turkia. Babgjyshi, fillimisht, po nalët në Shkup, në vilajetin e shqiptarëve, pastaj ne po vazhdojna për Turkia. Unë kam një Turkia, po foli shumë lanë Shqip. Vydne me Ayşe Gëder me gjesam gëzëra në dhe rega. Jok. Kjo po thot që nuk po marrë një femelve Shqip, po nuk po foli shmil. Evet. Muni me vetë edhe Ayşe hanım kızlar. Kızlar gidem në Kosova dhe yok Arnavut, Shqiptara në pojmë, jo Arnavut. Arnavut ka thanë Turku në kohën e Sultan Pashajt, kur e mori Turkia, Kosova, 500 vjetë. Po folish ti. A më në me të regu pak për qytetin që jeni në Izmir, keni dikën ta fërmda, po jeni takumin e kënë t'juvin? Na po kemi në Izmir aklabarë dhe gjudemi. Shajb, Faruk, Ismail Shaban, këta e një gjallarët e mi, këtu po e më lagje. Apo kuptoj Izmir, Bursa edhe ka tjera. Samson edhe qytetet tjera shqiptar të cilën. Bafra, edhe Bafra, halal, usut. Evet. Thmi tjera, keni... Ty po thë, po Qyquklara. Qyquklara, po ka shumë unë, po jam babgjysh. Po kuptë. Unë po kam mesa 15 e kërkbesh. Si s'po kuptoj s'mirë Shqip. Kështu më të regu sa fmi ki? Qyquklara po thë. Unë po kam 2 Shabani. Unë e Shrefi, 2 Shabani, 3, që i ka djallë tira ka 4 djallë. Ama kretë po studiojna, medicina, po hekin lamin po he, në Turkia. Valla kahresi Allah. Gülüm canım. Evet. Tamam. Adetit e Kosovës që i keni pas, a i keni harruha, i zbatani harja? Gjysha ka kalku ka qitë Krylana, Flia, Petlija, Sheqerpare. Evet, çok güzel. Ja, Sheqerpare. Çok güzel. Trat bërë Bajram, Ramazan, kretu po, ke musliman, po i kojna traditat, po i rujna, po këta trit pak nuk po mujnë Blenanën, mujnë tegru me këta shqiptarët që po din Shqip Turkia. Evet. Në Kosova e në kanë që sa kusin e kanë, ka marrë Kosova. Në bre qifra Kosova që s'po mund shkojna. Ama, Ayşe be, Kosova dhe shkav, Allah, shkavi po Napolzani, ka marrë Krojet, Novi Pazar, Rafuna, Toplica, Sekiraqa, këtë ato, që po marrë toka, ka marrë shkav, edhe na përzani neve. Allah ka rriti, Kosova allari, Allah. Si shijet edhe këto është një histori shumë e ranë që të regojnë ta, po qërtu nga ka ndodhë dhe neve historia, nuk kem qa me bo për mirë, do të mi përkëra. Kongë Shqipe të në heqë dhe për në një, dena i ke haruna një... Zoto i lek me vija, nuk po majnë. Zoto i lek me vija. A ke pa shoqet e mija, i kam pa në një hije, gjushin sa më shime një altije, që si nuk po disha mirë.
Nuk i pas ka arru dhe krejt, po mirë ka. Edhe është Shqipni, e merja Shqipni, po kush të futi me hi, që si, nuk po disha mi. Kështu, më nëshme nga të regun e sen për grunë tonë? Gruja la rahmetli, gruja ka dek po desë, 10 vjetë, Allah me gjyllë me kësanë. A njo ke vladën në gjyllë e me në gazetari, e me të borë, lytfen, po ka emocione, po ka dek nëmë. A ka dek 10 vjetë, s'muja keqë që t'i shkoktoje, këna ba, gjitha spitalet ka thënë nuk ka shqirik, po ka suksese, kuptosh. Tani, ka dek 10 vjetë, unë po jam kështu ta. Po shkoj gjamja, ne dhe gjamja, Sinan Pasha? Evet. Sinan Pasha, gjamja. E mahallari, që vla Osmanli, Por ti, po veti unë dishka ty, por ti ka Kosova, cili vjen po vjenja? Bem vushtër dem Giljerën. Allah, vushtërja. Evet. Çok çayları çak. Evet. Allah tradisyon Türkiye'de gülürmek çok şimdi. Tamam adet tamam. Evet. Po çapo ka Kosova. Hiç yok. Vustrija, Kalaja, Ura Gurit. Evet. Çok çayları. Evet. Anne şehir antik Allah'ım diyor mu? Şehir antik. Evet. Antik şehir. Antik. Evet. Osmanlı çok. Osmanlı Allah elhamdülillah. Po ti po falësh namazı? Evet. Elhamdülillah. Po dim avdese me mal. Gülerim adetleri Kosova'da dedi. Evet yakın namazları Ramazan bayram olsun dedi. Çok güzel. Mir, şu mir valla. Po na pokçirme tu. Aferin. Tu şi pokçir televizija. Televizija Kosova, Srbija, Makedonija, Hrvatska. Kaj po pokçirma tu. Po ju po liniji Sante Turkija po shkonim aviona? Evet abi po rrinë. Po si Çimtinana, evet alırım giderim. Otelere. Yok otel. Akrabaları. Yok. Evet. Sağ ol abi, sağ ol. Sağ olun. Shikues të nderuar, siç po shihni vjen edhe fundi i emisionit, sonte na ftuan këta për me nejt këtu. Kështu që shihemi herën tjetër në javën e ardhshme me shqiptarë të tjerë. Natën e mirë, kalofshim. Güle güle.